Kandidati I Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, është takuar me banorët e lagjes 3, një prej lagjeve më të vjetra të qytetit bregdetar. Dako I ka njohur pjesëmarrësit në takim me punën e kryer deri më sot nga ekipi që ai ka drejtuar në bashki për zhvillimin e qytetit të Durrësit. Sa I përket projekteve për të ardhmen, ai theksoi se tashmë jemi në një moment tjetër, në një moment kur duhet të përcaktojmë se çfarë duhet të bëjmë për të përmirësuar akoma më shumë qytetin e Durrësit. Ideja jonë është ta zhvillojmë Durrësin si një qytet turistik, si një qytet I cili duhet të ketë një imazh tjetër, një imazh të një qyteti në lëvizje, të një qyteti që është gjithmonë në dinamik, është gjithmonë në zhvillim dhe për këtë arsye I kemi bërë një analizë shumë të thellë qytetit, njësoj sikur të ishte një qenie gjallë dhe me teorinë e akupunkturës e kemi shëruar atë duke ndërhyrë në disa pjesë të veçanta, ku mund të teksoj dy trajektore turistike të cilat kemi përcaktuar dhe kemi rikualifikuar në qytet. Për gjithë ata vizitorë që vinë nga jugu, kemi ndërhyrë në mbikalimin e plepave, kemi vazhduar me rrugën e plazhit, me mbikalimin e urës dalanit, rrugën paralele me murën e portit, shëritoren Taulantia dhe në Curila. Dhe për gjithë ata të cilët vinë nga Tirana apo Veriu, I kemi përqendruar tek ura dalanit me rikualifikimin e asaj qendre atje, me hyrjen e Durrësit gjithë lulishten, sheshin Azemajdari, bulevardin kryesor qytetit, sheshin paran bashkis, shëtitoren Taulantia deri në Curila. Tashmë jemi në një moment tjetër, në një moment çfarë do të bëjmë për përmirësuar akoma më shumë Durrësin. Dhe padyshim kemi disa projekte, kemi disa plane të mëdha për ta zhvilluar Durrësin, fal reformës territoriale që tashmë na jep një hapësirë prej 440 kilometrash, katror, pra 10 herë më shumë nga ajo që kemi, e cila na jep mundësi për zhvilluar ekonominë.